U takua në borin e komunës, gjersa kryetari Ilir Ferati me një pjesë të ekipit të tij dolën dhe pritën ministrën e Arsimit Republikës Kosovës Arbërien Nagovci. Ministrja Nagovci nuk ishte ardhur në Istok për një arsye, por për më shumë. Ku derisa ajo përmbante takim me kryetarin, stafi mësimdhënësve dhe drejtori gjimnazit Haxhi Zeka në Istok, Ibrahim Bytyqi, po përgatisnin pritjen për kryetarin dhe ministren. E për shkak të pritjes kogja të gjatë që e bën për ministren, drejtori Bytyqi filloi të shikoj orën në telefonin e tij. Të arritur protagonistët kryesor vazhduan rrugën për tek vendi ku po ndërtohet sala e sporteve në kuadër të gjimnazit Haxhi Zeka. Ku aty, ministrja Arbërien Nagovci bashkë me kryetarin Ilir Ferati vendosën gurthemelin për këtë salë të sporteve, që është investim i Ministrisë së Arsimit. Nagovci tregoi për shumën e këtij projekti dhe u shpreh kënaqur për realizimin e këtij projekti që nxënësit të kenë kushte më të mira. Kënaqësit jem sot në Istok në gjimnazin Haxhi Zeka, ku bashkë me kryetarin e komunës e vendosëm gurthemelin për palestrën sportive, një investim dikun rreth 350.000 euro, investim i Ministrisë së Arsimit, i cili do t'jep mundësinë për rreth 700 nxënës të gjimnazit që të zhvillojnë orën e edukatës fizike në kushte më të mira. Prej këtu, bashkë me kryetarin do t'jemi edhe në përrimin e një shkolle edhe vetëm në këtë vit të fundi, dhe me thonë një ndikon projekte rreth 1.500.000 euro investime në komunën e Istogut, dhe po ashtu gjatë takimit para prak që patëm me kryetarin përpara se të vim këtu dhe me drejtorin arsimit diskutum edhe për bashkëpunimin intensiv në përmirësim të cilësisë arsimit edhe sa i përket performancës së mësimdhënësve dhe implementimit të politikave të reja që do të krijojnë jo vetëm kushte infrastrukturë më të mirë për nxënësit edhe për mësimdhënësit ton, por edhe rezultate në punën e tyre. Edhe kryetari Ferati u shprej kënaqur për këtë projekt duke falendëruar njëherit edhe Ministrinë e Arsimit. Më falenderoj veçanë për Ministrin e Arsimit Zotin Nagovci që sot ka gjetë kohë që bashkë me kabinetin e saj të jetë prezant në komunën e Istogut. Ne ishim zgjuar paraprakisht ku të takuam dhe diskutuam vetëm listën e sfidave dhe nevojave që ne kemi identifikuar si komunë për arsimin në komunën e Istogut. Sot jemi këtu në gjimnazin Haxhi Zeka, për mua sigurisht emocion i veçantë se kam qenë edhe nxënës së kësaj shkolle, në vendosjen e kurtëmirit palestrës së cilat do të ofrojë sigurisht edhe besoj shumë që deri në fund vitit tashëm do të fillojë të shfrytëzohet, do të ofrojë kushte shumë më të mira për sportistët e komunës së Istogut. Ne si komunë sa i përket aktiviteteve sportive besoj se veç se jemi të dëshmuar, e sidomos në fushën e handbollit, mendoj që kjo mund të shfrytëzohet edhe në identifikim të talentëve të ri që kanë në bokën e ordonjeve të komunës apo edhe Republikën nesër në lojrat e kombëtarës. Vendja e gurthëmeli besoj edhe uroj që të jetë një gurthëmel edhe për neve për bashkëpunimin në tarmën që do ta kemi në të mirën e qytetarëve në fundit, është obligim edhe njerëzor edhe politik që e kemi marrë si përgjegjësi për mes votës që të shërbejmë këtyre njerëzve. Tash po vazhdojnë në shkollën Llokovcit, që është ndërtim i ri dhe ajo që së fundi është lëshuar në funksion si në këtë gjyqësor, edhe besoj shumë që edhe vitin e ardhshëm përmes bashkëpunimeve që kemi pas bashkë me Ministrinë e Arsimit, Qeverinë e Republikës së Kosovës, do të kemi investime kapitale në komunën e Istogut, në mënyrë që t'ia lësojmë jetën njerëzve edhe qytetarëve tonë. E nga gjimnazi morëm rrugën për në fshatin Llukavc të Begut, atje ku drejtoresha e kësaj shkolle, Shiqere Gashi, bashkë me stafin kishte përgatitur një pritje madhështore dhe një program të mrekullueshëm. Prerja e shiritit të objektit të ri të shkollës Fanoli u bën nga kryetari, ministrja dhe drejtoresha shkollës. Pastaj, të gjithë bashkë hynë brenda për të parë klasët, kabinetet dhe për të përcjellur një program kulturor të përgatitur me rastin e përurimit të kësaj shkolle, e cila deri më tani ka funksionuar në një objekt të vjetër, ndërsa tani nxënësit do të kenë kënaqësi që të mësojnë në këto kushte dhe në këto ambiente ku të gjitha janë me standarde evropiane. Thank you.
ministre në gafse. Zoti, zëtëmi, kretari Ilir Ferati. Zoti, nën kretari Alini Mamaj. Zoti, drejtari të gafë në jetë e të ndërruar për pasus të ministris të komunës, të ndërruar prejtër të familjarët e dëshuarve, të ndërruar misim dhënës dhe nëzënës, eftë në si që jemi në mesin tuaj. Sot, ju falimendoj për presalme. Me qenë për të jetë mirë që sot jemi në vjedhër për të përshëndetur një misë të rëndësishme për ne, për rrimi në shkollës sonë. Ndërtimi i këti objektit të shkollës sonë ka qenë mësë i nevojshme për ne. Ndërvite, ishte projekte kyjini kryesor. Në të gjithë kemi një sinim të përbash që të rinë tonë të kemë mundësi dhe të kemë mundësi dhe kushtet e mija të shkollimit. Gjithë të cilën kjo shkollë dhe ne të të jo mundësojnë. Shkolla jo ka përduar punër në vitin 1927 në një shtipi shkollë në kullën të Shaban Binat Mejaj me dy paralele dhe 15 zemës. Në vitin 1947, me iniciative në banorëve të fshatit, ndërtoa shkolla e në lëkas të begut me dy dhoma mësimi, konkretisht me dy paralele me klasat të kombinuara. Kurse në vitin 1968, ndërtoa objekti i ri dhe në këtë kohë mësimi organizohet dhe me klasën e gjashtë. Në vitin 1970, ndërtoa aneksi i ri dhe mësimi organizohet me klasën nga klasa e parë dhe në klasën e tetë. Në vitin 1984, shkolla pafërsohet nga shkolla anë kura posit dhe në, po shkolla kishte 550 nëzën shqiptarë, 103 bosnjak, 2 serbë dhe 1 manazet. Kurse në vitin 1992, shkolla me emin Hans Senoni. Ndër vite, shkolla jord ishte vatër e në të njëpshëm njërë të sukseshën. Me këtë histori ishë vjeqare, po përnuam, zhvilluam dhe në objekte të vjetër. Pëthuaj se gati të shkatruar. Ushtruar nevoja e ndërtimit të këti objekte të ri, kur ne sot po e përërojmë. Atëherë, për mësë me zgjatë më shumë, mua nuk me mbetet gjë tjetër, vetëm të falemderoj të gjithë ata që kontribuan në ndërtimin e kësaj shkolle, dhe ju jam njës, juve që sot keni gjetër ku të jeni në mesin tonë. Falemderoj nga të gjithë. Tani kem derin dhe knatësin të ftojmë kryetarin e komunës, zotri Ilir Ferati të merë fjallën. Faleminderit shumë të dashur nxënës, shumë ndëruara ministre, zotë Anagafsi, drejtoresh, në kryetar, drejtor, zyrtar të ministrisë, shumë të respektum edhe ndërum staf arsimore kësaj shkolle, urimi kjo ditë, për quaj kjo ditë e re e shkollës. Urimi kjo objekt shkollor dhe uroj që takë zëndje për gjithmonë me punë mirë edhe me mësi nxënje niveleve të duona për nxënë si tonë. Ne ishim takim me ministrin dhe në komunë, ishim edhe të gjimnozja Gjizeka ku vumë kur themelin e palesës së rejë sportive. Tani me ofrimi këtyre kushteve shkollore juve ja u lecën punën e sigurisht që dhe neve na lecën mandeja dhe morin përgjithsi për me pasë si përshkon procesi i mësimdhënjes edhe i mësimdhënjes. Dhe të është dikastirë më e rëndësishëm edhe për ne në nivelin lokal e sigurisht edhe për qëri në Kosovës në nivelin qëndurë sepse prek direkt artirën kërësurë të shtetit tonë e që është e një ajunë e që janë intelektualve tonë. Ky emër që e kom prapa meje që është edhe emri i shkollës, emri i të madhit fanullës, sigurisht që është obligim patriotik i gjithë se cilit për neve të fillu për të drejshës të vazhdo mësim dhënësit e të gjithë për ndrejshë e të ambrojmë duke në zonë dije, që nesër të kryojmë intelektualit mirë, që të dalin zër shtetit tuen me punë mirë e punë mara. Edhe njëherë, urime e këzovë që këtë shkollë dhe përdojë gjithmonë për prodhime të kuadrave të duhur për shtetit tuen. Falenderoj shumë. Ne vazhdojmë kemi nderin dhe knatësin të ftojmë ministrën e arsimit, Zonja Arbërir Nagovci për një fjallë rastë. Nderuar kryetari i komunës e Istogut, zotë Ilir Ferati, nderuar drejtoresh qeve, të nderuar kolegë mësimdhënës, të respektuar prindër të dashur nxënës, zyrtarë të Ministrisë Arsimit,
drejtorisë komunale dhe të drejtorisë arsimore dhe zyrtarë komunale të komunës së Stokut. Është kënaqësi e veçantë për mua që të jem sot këtu në shkollën Fan Stilian Oli, në një moment të bukur siç është kë, ku e përrojmë shkollën. Unë e di që keni filluar nga fillimi i vitit të ri shkollor punën në këtë objekt të ri, por siç thot fjala jonë shqipe asnjëherë nuk është vonë për të uruar edhe për festa si këto, kështu që jemi sot këtu bashkë me kryetarin e komunës për të parë se si po shkon puna këtu në shkollën e re, për të përruar shkollën, për të dëshiruar në radhë të parë shëndet e pastaj shumë suksese. Sepse siç e dim të gjithë ne që punojmë në fushën e arsimit, por jo vetëm ne, infrastruktura është tepër e rëndësishme për të zhvilluar mësimin e për të krijuar kushte për fëmijët tanë. Por po aqë rëndësishme është edhe puna që ne e bëjmë me fëmijët tonë, e kur kushtet janë të mira, atëherë edhe angazhimi e puna i mësimdhënësve besoj që është edhe më i lehtë edhe garanton rezultate e suksese më të mëdha. Faleminderit shumë për pritjen që na keni bërë, është gjithmonë kënaqësi të jem në ISTOK, mirë po kam ardhjerave tjera kryesisht për çështje personale, për kënaqësi, por edhe për trajnime, angazhime që kemi pas me mësimdhënës. Andaj një plot për jush për punën e mirë që e bëni, sikur se besoj që të gjithë kemi nevojë për më shumë angazhim dhe më shumë punë të ardhmen. Egzofshit shkollën të gjithë, paqit shëndet edhe shumë suksese, e miru të akofshim në shënimin e rezultateve që do t'jenë nga në juaj, për çfarë do suksese të cilat nuk ju kanë ngu nxënësa edhe të rive të komunës e Stokut. Faleminderit shumë për pritjen e të gjithë. Tani ftojmë drejtorin e drejtoratit të arsimit në komunën tonë, zotrin Ajem Behluli, që të thotë fjalën e tij. Faleminderit. Përshëndetje kryetar, ministre, nënkryetar, drejtoresh, mësimdhënësa, prind e të nderuar nxënës. Sot jem, ndoshta po them, jam njëri më i lumtur që lina mesin e juaj, sepse kam filluar një periudhë e cila po duket se do të kem sukses. Për të parë, mbrana 10 muajve arritëm që të vendosim bashk me kryetarin, ministrin, urtëveten e gjimnazit Haxhi Zeka. Sot po vazhdoj me promovimin e shkollës 3, shkollës Juve dhe Torës. Andaj ne, si DKO, bashkë me ministrinë dhe kërtojnë, zotuam se do t'ju ofrojmë kushte për punë, për infrastrukturë. Ndërsa, kërkojmë nga jo që t'kim punë dhe cilësi në vazhdim. Andaj, zdo me zotë shumë, por du m'ju uru ditën e re që e tha dhe kërtojnë, ditën e re të shkolla, sepse jem në një shkollë të re, dhe uroj që t'ek zëni për shumët. Rune shumë, punëni e ardhme është këto. Urime e Egzofshit për shumët. Të nderuar të pranëshëm, ju ftoj të ndjekim një program të shkurtër e modest, të cilin e kemi përgatitur me rastin e kësaj dite të madhe, ditës së përurimit të shkollës sonë. Programin e hapi me vallën e pavarësisë nga nxënësit e klasës së 6. Në përshetu i legjerime, kur bidhë
shtatë trimëri. Duke mbjellur me burra shekuj vetërën për liri. Gjohu një dëshmor, gëzoni e gëzoni bashk me ne. Sot atë dheu i lashti shqipeve feston ditën e re. Tani e ftojmë në skenë Hares Berisha me poezin Shkolla. E dua shkollën time, ku mësova abecen, a jam në gjanë kujtime, rrugë më rëfen. Nëse një ditë mua me shenë ingjenier, vetëm shkollësime i ta kam këndir. A ty për shogru rita, fitova ti edhe edukat, dhe shkolla libra mësuesit me i tojnë që të lëtat. Shkolla mësuesin e parë, unë kur zëtë ja rëj, ata që gjumë të mua len, me malë të malë ata të dëkujtoj. Ne se kem disa herë që për ta arritur në këtë ditë ka pasur mjaft sfidat të cilat janë të i kaluar me mund e madje dhe me gjak. Në shenjë për kujtimi për nxënësit tonë dëshmorë që e dhanë jetën pikërisht në shkollën Fanolje, tani para jush ftojmë nxënësën Eneda Demaj me një monolog kushtuar dëshmorëve. Çfarë
me shpirtin e ty në të shejt. E pasen, ndër, begojeni, ndër, vajtojeni, e si të doni, por mos harani, se ky dhe është u itër me qaku në tyne. Ky dhe që emri në koku sum. Shiko një njërës të mirë, edhe nëse t'i kush ka vdek të i knu, ata vdicën me këmë në goj, sepse kanë ditë se ky dhe nuk plehet, ky dhe nuk shitet, ky dhe vetëm bekohet. Ditur një skeç, pra nda e ftojmë zënësit e klasës e tret me skeçin dhe tyrat të shtëpis. Nuk pikoptoja. A skeçën e klasë? Isha mami, po edhe nuk pikoptoja. Prit e babim së të më zënë. Me regull mami, po e pre. Babi, a lovë, si ka lovë sot? Mirë bje ime, a si ke përfunduar sot dhe tyra të shtëpis? Jo, babi, se për të presja ty që me ti mësh. Prica të ha darkën, pas taj shikoj. Në regull, babi. Babi, a mund të vish tani? Prit, sa të përfundojnë lajmet. Në regull, babi. Vajzën e pas ka zënë gjumi, ta dërgojnë në shtrat. Ana, ku i ke detyrat? Nuk i kam përfunduar. Pse? Duke pritur mamit dhe babit të më ndihmoni tani me ta pa detyra. Në rregull, unë do t'i tregoj. Ai kuptove tash? Po, mësuese, tash e tu që nuk kam nevoj për ndihmë. Vajza ime, si kalove sot në shkollë? Mirë, mami. Ke shkuar sot pa detyra në shkollë, sepse fjete. Po, mami, fjeta. Për mësuesja mi të rëgoj detyrat dhe unë i koptova. Me falë, vajza ime, tash e tu që do t'i bëj detyrat së bashko. Tani vinë klasa nën me poezin shkolla ime. Shkolla ime, sa e bukur është shkolla ime,
brenda dhe jashtë me zbukurime, ka rafta me libra që me mësojnë, por edhe mësuesit që na edukojnë. Për në shkollë të gjithë vrapojnë, sepse e din që jetën do të ndryshojnë. Në shkollë ka shumë mësues arsimtar që punojnë me dëshirë, sepse e din që nxënësve do t'ju bëjnë një të ardhme të mirë. Disa nxënës nuk besojnë, por ata shumë po gabojnë, kur të rritin do kuptojnë se sa keq po veprojnë. Prandaj në shkollë duhet të mësojmë për të ndërtuar. Si një shtëpi për mua, si një vatër e dije, si lulja me aron dije mo në shkollë. Në shkollë mësojmë gjuhëshqipe, matematike, gjeografi, mësojmë histori dhe se si arritëm deri në liri. Mësojmë për të parë tonë, mësojmë për vatan, mësojmë për të drej, për qarqet elektrike dhe llojet e tyre në mënyrë serike. Na dëgjoni ne, pa shkollë s'ka shtëpi, pa shkollë s'ka djani dhe pa shkollë s'ka liri. Ne vazhdojmë ftojmë Aldiona Demaj me një poezi. Shkolla, në këtë vend gjithçka mësova, në këtë vend për jetën vendisova. Aty ku gjithmonë erdhe dituria, është vendi i cili i pasurohet fëmia. Nëse në të ardhmen time gjithmonë e nderoj, asgjë pa shkollën nuk mund ta mendoj. Shpresoj që askush pa shkollë të mos jetë, shpresoj që askush të mos shkohet analfabet. Festës sonë po i vije funde, duke i uruar të keni kaluar mirë mjaft, ju ftoj të ndeshin një valle për fund nga nxënësit e klasës së 5.
Pas programit, për të gjithë pjesëmarrësit u shtrua një koktel, ku të gjitha ushqimet ishin përgatitur nga drejtoria e shkollës në bashkëpunim me komunitetin e fshatit.